Gjykata e Lartë, ajo e cila i ka dhënë fund përballjes ligjore mes Dvoranit si ish-drejtues i Këshillit Emërimeve në Drejtësi dhe njëkohësisht ish-presidentit Ilir Meta, një përplasje ligjore e cila nisi në vitin 2019, pikrisht për shkak të një arsyetimi të ndryshëm të kushtetutës, interpretimi të ndryshëm të kushtetutës sa i përkiste mënyrës se si duhet të paraqiteshin listat për plotësimin nga ana e Këshillit Emërimeve në Drejtësi, listat për plotësimin e vendeve vakante asokohen në gjykatën kushtetuese. Në fakt pas përballjes, një përballje shumë fort publike gjatë vitit 2019, pasi gjithmonë lidhje me radhën se si duhet paraqiteshin listat tek organet e emërtesës, cilët do të caktonin dhe më pas edhe plotësimin e vendeve vakante në gjykatën kushtetuese, ish presidenti i Republikës Ilir Meta, aktualisht drejtues i Partisë Lirisë, ju drejtua prokurorisë me një kallëzim penal ndaj Ardian Dvoranit, i cili aktualisht mban pozicionin e gjyqtarit në apelin administrativ. Në atë kohë Ardian Dvorani si drejtues i Këshillit Emërimeve në Drejtësi u kallëzua nga ish presidenti Meta për akuzën e shpërdorimit të detyrës, njëkohësisht edhe për vetësimit të titullit dhe detyrë dhe funksionit shtetëror. Kjo pasi Meta pretendon të pra si kishte kryer shkelje të ligjit Dvoranin mbi mënyrën se si kishte paraqitur pra listat, se si KOED-ja pra kishte paraqitur listat në organin e presidentit të Republikës, po ashtu edhe të kuvendit. Në fakt, edhe pse nisi fillimisht në prokurorinë e kryeqytetit, më pas kjo dosje kaloi në duart e prokurorëve të prokurisë posaçme SPAK, që vlerësuan më pas që nuk kishte element veprës penale dhe pushuan këtë hetim të nisur këtë procedim penal.